Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të dytë, do të kemi të ftuar një këngëtare lirike e cila ka prekur skena të rëndësishme ndërkombëtare. Ka një karrierë të gjatë përtej Shqipërisë, prej së cilës së fakti është larguar që herët pak a shumë sapo ajo ka mbaruar studimet. Është një këngëtare e cila në repertorin e saj numëron role shumë të rëndësishëm operistik, karaktere nga më të ndryshmet, nga më të njohurit dhe më të vështirët njëkohësisht. Ajo aktualisht është e vendosur në Lyon të Francës, është e martuar, nënë e 2 vajzave. Do të vit na rrëfej pikërisht për karrierën e saj 25 vjeçare në muzikën operistike, Alketa Çela. E presim. Mirë se erdhe. Kënaqësi që të kam këtu, Alketa. Faleminderit që ke ardhur sot në studio. Shfrytëzua momentin kur mësuam që je aktualisht në Shqipëri, sepse nuk ndodh të vish shpesh dhe praktikisht kjo është një intervistë e parë që ti je, apo jo? Të paktën në programin tim është herë e parë që të kam. Po, dhe ju falenderoj shumë. Për mua është shumë emocionuese të gjej publikun shqiptar, të gjej juve me një emision të shkëlqyer, reprezentuse si ju. Falenderoj. Dhe faleminderit të më hapni derën kur Trokita... Jeni e mirë pritur. Aq më tepër që gjithmonë kemi krenarit veçantë kur dëgjojmë për shqiptarët të cilët e kanë kaluar testin edhe përtej kufive të Shqipërisë, pra jo vetëm për brenda, por edhe kur konkurrojnë jashtë, ku sigurisht gara është më e gjerë, konkurrentët janë më të fortë. Juve na përfaqësoni densisht, kështu që eksperiencat janë të viteve të ndryshme. Unë kam 25 vjet që jetoj jashtë shtetit, po 24 vjet me plot karrierë, me role të rëndësishme, puçiniane dhe Unë të falenderoj dhe komplimenta për luku, se në përgjithësi këngëtarët operistike kemi mësuar të shohim fustanet e gjatë, siç është për shembull kjo foto që ne kemi në ekranin ton. Edhe një këngëtare operistike me minifund, më duket shumë interesant sot. Falenderoj. Tip sportiv, Alketa. Duket shumë bukur. Është jeta moderne, janë këngëtarët moderne, divat e sot me kanë ndryshuar. Që janë dhe elegante, për shkak se kemi diskutuar këtë, ulemi edhe me këngëtare të tjera operistike në studio. Ka ndryshuar kohët, nuk janë më ato këngëtarët të cilat ndoshta nganjëherë duket sikur duhet ishin me domosdoshmërisht mbi peshë, në mënyrë që të kishin mundësi të këndonin. Jo, sot ka ndryshuar kohët. Sot duhet të jesh me aktivitet gjithmonë sportiv. Për shembull, unë mbaj gjithmonë një orar të caktuar për të bërë sport dhe ndihmon frymarrjen, ndihmon aktivitetin tim në skenë. Të gjitha në regji nuk është e thjesht sot, ne shkojmë nga një kënd tjetër i skenës, duhet të jemi aktor të rëndësishëm, jo vetëm duke kënduar, pa aktor të vërtet në skenë. Bukur, do të flasim edhe për këto momentet se si ju kujdeseni edhe përgatiteni, të themi, përpara një shfaqje, përpara një roli që keni, por le të sjellim një material. Kemi përgatitur një profil për Alketa Çelën, e prezantojmë për herë të parë pra edhe një herë për publikun shqiptar, le ta ndjekim. Ajo është një soprano e njohur në skenat ndërkombëtare, e cila ka bërë një karrierë të suksesshme jashtë vendit për 25 vitesh. Alketa Çela bën një karrierë si soliste që nga mbarimi i Akademisë së Arteve në 1993 dhe deri tani. Ajo ka një zë me potencial dhe me nota të larta, pa vështirësi dhe diellore. Alketa është sot një artiste e respektuar jashtë vendit. Teatri Kombëtar i Varshavës e ka ftuar të interpretojë shpesh Puccini dhe Verdi. Ajo jeton sot në Francë dhe është nënë e 2 vajzave që jetojnë dhe frymëzohen nga arti dhe muzika klasike. Shtypi për Alketën ka qenë gjithmonë pozitiv dhe i një vlerësimi të vërtetë. Këngëtarja soprano me origjinë shqiptare dhe lioneze, tashmë Alketa Çela, ka interpretuar disa prej roleve më të njohura dhe të vështira operistike të repertorit të Verdi, Giordano në operat më të njohura europiane, Lyon, Berlin, Hamburg, Paris Mogador, Teatri Mbretëror, Teatri La Monnaie, Bruxelles, Marseille. Interpreton suksesshëm Butterfly, ku kritikat ishin unanime për muzikalitetin e veçantë dhe lojrat ronditëse në skenë. Sa bukur i shikon të tëra, 24, 25 vite karrierë tashmë në skenë, por si ka nisur ky rrugtim për Alketën? Isha këngëtare e vogël me fëmijët, me pionerët e atërshëm, këndoja si soliste, dhe ndiqja gjithmonë operën në televizion, pëlqeja shumë Puccinin, Verdin,
Dhe në një qast kam parë në festivalin e Veronës Madama Butterfly, që do jetë roli im i prej shumë vitesh në sken, dhe mendova të bëja një konkurs të parin, të konkuroja, dhe aty pata me një sukses, fitova konkursin, vazhdova me shumë punë, sepse zëri im nuk ishte në fillim i punuar, donte kohë, zë i letë. I pashtruar. Dhe pas 4 viteve të para të liceut në Berat, kam fituar konkursin e Akademisë së Arteve. Aty fillova me profesoreshën Suzana Frashri, që ishte një nga më të mirat atje, me një teknikë perfekte. Kemi punuar gjatë 4 viteve, intensivisht, dhe pata shansin si këngëtar të tjerë në atë kohë, në fillimin të pakët të demokracisë, ishte konkursi Katja Ricciarelli, i sopranos së madhe Katja Ricciarelli. Aty fitova shansin edhe të promovohesha në Itali, të këndoja në Akademinë e saj dhe në koncertet ndryshme. Kështu filloi pjesa e parë. Stacioni i parë ku ju keni ndaluar pasi jeni larguar nga Shqipëria. Dhe kam bërë një konkurs shumë të rëndësishëm internacional, Toti Dal Monte, quhet në Treviso, ku opera Flauti Magjik ishte vënë në sken dhe ku 300 këngëtar nga gjithë bota vinë konkurojnë për rolet të ndryshme. Unë fitova rolin e Paminës dhe që atëre fillova karierën në Francë sepse pata shumë sukses. Atëherë kjo është një foto e shkëputur në kulisë, pas kuintave. Pra, por gjithsesi është një kujtim i Flautit Magjik në cilin ke pasur rolin tënd të parë apo jo në një operë të plot. Në 94. Në 94 dhe ishin disa muaj pak fare pas Akademisë së Arteve. Dhe që aty Opera Nacionale e Lionit, një opera në atë kohë, atë periudhë, ishte shumë e njohur në gjithë botën, sepse kishin një diskografi perfekte, me nivel të madh profesional, dhe aty fillova karierën si soliste, ku vazhdoja rreth 5 viteve rolet e para, role kryesore. 25 vite repertori juaj duhet jetë shumë i pasur tani apo jo? Cili është një rol cilin e keni më për zemër? Është Madame Butterfly që për më të herët atë keni interpretuar më shpesh? Më shpesh, dhe linja pucciniane është më afër për mua. Zëri im e kanë krahasuar shpesh me Kalas, ka një fuqi spontane, një pjekuri muzikale që përputhet në mënyrë perfekte me linjën pucciniane. E më lejo atër me që jemi këtu të shkëpus një fragment nga gazeta Le Monde, se si e ka përshkruar zërin e Alketa Çelës, e konsideron Alketën si një soprano me zë diellor, po ashtu thot, luksoz me kualitet interpretativ të lartë. Kjo është përshkrimi që ka bërë Le Monde për zërin tuaj. Ishte debutimi... Do thot një zë luksoz? Zë luksoz, një zë shumë i veçantë, që kemi rastin të dëgjojmë jo shpesh. Një timbër partikolar, i vërtet, personal e me personalitet. E qartë. Dhe pikërisht për zërin që ju keni, për natyrën e zërit që ju keni, rolet që ju janë abinuar më tepër, kanë qenë Madame Butterfly, tjetër... La Bohème Mimi, Puccini, pastaj fillova Madame Butterfly, fillova Liu, Turandot, Tosca. Tosca më propozuan këtë rol, nuk ishte për mua në fillim, po zvendësova këtë këngëtare, po ishte një sukses i papar. Pra ka qenë një rastësi, o, keni qenë shtatzane. E sa interesante. Është e lehtë të këndosh kur je shtatzën, se kam përshtypjen që diafragma është e shtypur ndërkohë, e duhet të jetë shumë e vështirë për një soprano. Shumë e lehtë deri në 7 muaj e gjysmë, 8 muaj. Pastaj bëhet e pamundur. Jo, është dhe rrezikshme për fëmijën. Po ju këtu sa muajsh e keni qenë? 7 muaj. 7 muaj, në limitet. Por ama e keni këtë kujtim të bukur. Po një kritik atje më tha,
nuk e dinim fare që ishit shtatzane, nuk duke shfare, as lodhja vokale, bukuria ishte aty, interpretimi aty. Kështu që kur bëj gjërat me pasion, superojnë edhe këto vërtetësitë e vogla. Mirë, ne kemi përgatitur një kolazh me disa nga interpretimet tuaja më të bukura, le ta ndjekim. Po i shikonim rolet bukura, role edhe të vështira, po thoni ty, Puccini ndërton karaktere të vështira, po jo? Shumë e vështirë të kalosh masën orkestrale të Puccinit. Dhe linja të kërkon një teknik perfekte, sepse nuk e ko, janë role shumë të gjata, nuk e ko të reflektosh. Ti duhet t'jesh gati, t'jesh aty në mënyrë profesionale. Prandaj më kanë ofruar gjithmonë Puccini, sepse zëri im, si që thash, është një lirico spinto, që ka një lehtësi të kaloj në fund të sallës, në fund të auditorit. Të mos pengohet nga muzika orkestrës, po të depërtoj dhe të publiku të arrita dëgjoj të pastër. Opera Nacionale Varshavës, për shembull, ka një masë shumë të madhe publiku, është një sallë për i 3.000 vëndesh. Jo çdo këngëtar mund të këndoj atje në atë sallë. Dhe ata më dëgjuan pas debutimit tim të Madama Butterflyt në Opera Nacionale të Bordeaux, ku cilësova si këngëtare dhe aty më ftuan dhe në biografin tim artistike ju shikoni që çdo vit tani jam gati që këndoj Madama Butterfly tek ata. E qartë. Në Shqipëri kanë qenë të shpeshta ardhje, domethënë ke skenën shqiptare. Sa je lidhur me skenën shqiptare dhe sa kanë qenë të rralla apo të shpeshta ardhjet në Shqipëri për sa i përket interpretimeve? Janë shumë të rralla, edhe pse është teatri im, janë kolegët e mi, janë miqtë e mi. Shpresoj që do kemi një kontakt më konkret kohët që vinë për të ardhmen, edhe me një dirigent që vjen shpesh këtu në Shqipëri. Dëshira e tij është të bëjë një recital komplet me mua, si këngëtare, me orkestrën e Teatrit të Operës së Baletit. Shpresoj që edhe me ndërtimet që do bëjnë atje, dhe me hapjen do dinën së re, mund të kemi një rol, dëshira ime është. Do dëshiroj shumë të ktheheshe të këndojë në Shqipëri. Vërtet, sepse emocioni është i pafundshëm
në vendin tonë. Kemi dëshirë dhe të marrim këtë dashurinë dhe këtë mikpritjen e shqiptarëve aty ku jemi rritur. Sigurisht, normale. Do me thënë, jeni larguar nga Shqipëria? Në 93-shin mbarova diplomën përpara të tjerëve, pasi ne 4 artistë shkuam në Akademinë e Riçarelit. Atë kohë. Kështu që praktikisht u bën shumë vite që ju jeni tashmë këtu, ju mirëmallni për Shqipërinë. Këtë herë, cili ishte shkaku që jeni kthyer në vendin tuaj, në Shqipëri? Desha të shikoja familjen, sepse kam prindrit gjithmonë aty dhe janë më të moshuar tani, vi më shpesh. Por edhe të bëja këtë promovim, të flisja për karrierën time, sepse jo shpesh ne jemi të gjithë me artistët e jashtëtetit vim këtu, dhe promovimin tim edhe me një koncert të tillë që po organizoj në Lyon në 9 maj që vjen, është një koncert shumë i rëndësishëm në një shapel si një kishë baroke atje, ku do të jenë shumë shqiptar që jetojnë në Lyon dhe që s'kam pasur rastin të shikojnë një artiste shqiptare. Në skenë, me një koncert e zitar të vetin. Në një vend të jashtëzakonshëm të Lyonit të promovuar. Me sa di unë, bashkëshorti juaj është violinist. Violinist. Duhet ke qenë një mbështetje madhe për juve, apo si këngëtare lirike, ai një violinist e kupton gjithë problematikën që mund të ketë një këngëtare, nevojat që ka dhe duhet të ketë një mbështetje të madhe. Kam shumë besim në veshin artistik, veshin muzikal të tij. Kjo është familja juaj? Kjo është familja ime. Gocat tani janë pak më të rritura se kjo foto po bën 2 vjet. Bashkëshorti juaj është me komsi? Është francez. Është francez bashkëshorti, po? Është nga qyteti Dijonit. Është violinist, ka qenë në operën e Lyonit, tani i konsakrohet vetëm mësimit të violinës. Në Lyon ne kemi një jetë shumë të thjeshtë, mundohem t'i organizoj për vajzat në familje një jetë më të komode se sa udhëtimet nga një teatër në tjetrin. Ishin më të vogla, kishim mundësit të udhëtonim. I merrnit me vete? I merrni me vete në përgjithësi kur keni, kur udhëtoni juve për punë që do të thotë për koncerte? Po, gjithmonë, në qoftë se kishte raste që nuk mundesha, atëre bashkëshorti bënte planingun e vetë për të mbajtur vajza. Për të mbajtur vajza, pra një bashkëpunim i tillë për ndryshe është e vështirë për një artiste, po s'pati këtë lloj mbështetje. Vajzat tuaja kanë lidhje me muzikën? Ju kanë ngjarë juve apo ndoshta ndonjë prirje për ndonjë instrument si babai? Instrument në fakt as violinën, kanë pianon, vizatojnë shumë bukur. Po besoj se për to nuk do jetë një zgjidhje në karrierë profesionale si nëna e tyre ose si baba i tyre. Janë të prira më tepër vajza e madhe për shkenca, po e kanë gjithmonë në atë veshin muzikal shumë të mpret e shumë... Po juve do t'ju kishte pëlqyer, është i vështirë rrugtimi një artisti, do t'ju kishte pëlqyer që edhe vajza juaj njëra prej tyre të paktën të bënte këtë njëjtën rrugë? Do më pëlqente dhe do ta mbështesja shumë, në qoftë se ajo do të kishte besim në veten e vet dhe që do vazhdonte këtë profesion me atë vullnetin e saj, me një qik nga ana edhe naturale, se e kuptojmë kur kemi diçka, një talent që duam të vëm në skenë, që të shprehemi. Po vajza jo, unë mendoj se ajo do jetë më tepër nga shkencat, më tepër artin sekondar se sa primar. Vajzave i ke mësuar shqipen? Pak. E madhja ka folur shqip me mua prej shumë kohësh. Tani janë rritur, kanë jetën dhe atje. Vërtet është e komplikuar më tepër të jesh me një bashkëshor të huaj. Sepse kur jemi në një vend të huaj dhe me udhëtime të tilla që kisha e që kam për profesionin. Po ato din shqip natyrisht, sa herë që vinë këtu kuptojnë shumë, kanë fjalë që dinë. Po jo, për ditë ne flasim shqip.
E qartë. Nuk është aq e thjeshtë. Mirë, koncerti më i afërt është ai në Lion që ju keni planifikuar në datën 9 maj, që tha, do të jetë një koncert resitali juaj dedikuar me sa duket gjithë publikut shqiptar që jeton në Lion, po jo vetëm, në gjithë Francën, besoj. Të gjithë mund të thojmë për të ndjekur një koncert të tillë. Janë ftuar edhe personalitete, ambasadori në Paris, konsuli në Lion, dëshiroj të jap një imazh tjetër shqiptarëve dhe edhe ne të urojmë shumë suksese. Faleminderit. Urojmë shumë suksese, unë të falenderoj shumë që ishe këtu. Alketa dhe turoj që edhe në skenën shqiptare të shohim, në ndonjë operë që mund të vihet në skenë që ti të kesh një rol që dëshiron. Ta mbyllim me rolin e ëndrave të tua që ende se ke interpretuar ndonjëherë? Ekziston ky? Ka një rol ëndrash që është ende në sirtar? Ka plot. Adriana Le Couvreur është një rol çilea, jashtëzakonshëm, ku ajo është një këngëtare aktore paralelisht dhe është një rol shumë dramatikisht shumë i madh. E qartë. Urojmë që të vi një ditë mundësia tjetë e afërt, mundësia për të interpretuar edhe të role. Falenderoj Alketa dhe njërë që ishe këtu, të urojmë më të mirat edhe suksese. Faleminderit Rudina. Jam shumë krenare që erdha këtu, që shikoj pas kaq vitesh dhe dëshiroj të vi më shpesh, e dëshiroj në mënyrë edhe tjetër në teatrin, në operës së baletit, të jesh në rolin e prezent. Të urojmë më të mirat. Ne kemi një mesazh promocional të shkurtër dhe më pas kthehemi pas publicitetit. Ju prezantojmë tani me ofertën e javës që vjen nga Global Travel. Për pushimet në Antalya vjen oferta e ëmbël. Po, kjo ofertë është vërtet e tillë, është vërtet e ëmbël. Për nisjet në datën 17 dhe 24 maj në hotele me 5 syje të gjitha të përfshira, për 7 ditë qëndrimi, mjafton të paguani vetëm 399 euro. Nisja është në më pak se një muaj. Kjo ofertë ka një numër të limituar rezervimesh, ndaj duhet të nxitoni, duhet të telefononi tani në Global Travel në numrin e telefonit 069 20 26 888 dhe 069 20 26 999 dhe mund të informoheni kështu mbi ofertën e ëmbël. Për ndryshe mund të vizitoni faqen www.globaltravel.al dhe mund të prenotoni çdo gjë tashmë online. Kjo ofertë nuk duhet humbur, përfitoni nga ky promocion, mos hezitoni sepse ju kushton më shumë të qëndroni në shtëpi. Me Global Travel ka diell në çdo stin. Faleminderit Global Travel, publicitet, kthehemi shpejt.